nuk kisha arritur në konkluzionin e pluralizmit partijak. Por, E kishit menduar këtë? unë në gusht të vitit 1990, kur mblodha intelektualet, kuadrët intelektuale, e shtrova këtë pyetje. Dhe e shtrova këtë pyetje më tepër që të kisha një mbështetje nga ana intelektualëve. Por në atë mbledhje në fakt askush nuk e kërkoi një gjë të tillë. Edhe pyetjes time direkte nuk ju përgjigjun. Përpasoi problemi nuk ushtrua në rend të ditës.